gjithë udhëtarët, studiuesit e historianët, që kanë kaluar përmes shkupit në shekullin e 19 e më pas në ato të 20, kanë rënë dakord në një pikë. Ky ishte një qytet i jetuar në shumicë dërmuese nga shqiptarët. Madje, numerikisht, këtu gjendeshin më shumë shqiptarë se në çdo qendër tjetër në të katër vilajetet. Harta, dokumenta, regjistrimet të popullsisë dëshmojnë këtë fakt, të theksuar edhe nga Sami Frashëri në fjalorin e tij të famshëm enciklopedik Kamus ul-Alam. Në fakt, është një vazhdimsi e natyrshme që kishte ndjekur rrjedhën e saj që prej kohëve më të lashta, kur ky qytet ishte kryeqendër e fisit ilir të Dardanëve. E kështu vazhdoi gjithçka, derisa në formë të imponuar, historia nisi të ndryshohet, e bashkë me të edhe numri i banorëve shqiptar, që nga më se 80% dikur u tkurën sipas shifrave zyrtare në rreth 20%. Por çfarë ndodhi me shqiptarët në Shkup? Cila është skema që u përdor për largimin e tyre? Si u kthye kjo urë dikur një pikë bashkimi në një vi ndarje? Do të sjellim jo thjesht historinë, por edhe të sotmen e një qyteti që përtej fasadave dhe këtyre monumenteve madhështor ka shumë për të treguar për shqiptarët. Kjo ure gurt, mendohet se i ka fillesat që prej periudhës së lashtësisë. Ajo u ringrit pas një tërmeti të fortë që goditi Shkupin e vjetër në vitin 518. Ishte perandori ilir i Bizantit, Justiniani, me origjinë nga këto anë, që i dha një karakter madhështor në përshtatje të pozitës së rëndësishme që gëzonte prej kohëve fort të hershme kryeqendra e Dardanëve. Thuhet se investime mbi të u kryen edhe në periudhën Osmane e Mëtej, sepse këtu kalonin ushtritë mëdha, por edhe karvanët tregtar që shkonin drejt kështjellës e lagjeve më të vjetra jashtë saj. Edhe sot këtu kalojnë shumë turistë, pa ditur se ndryshe nga kohët kur u ngrit, kjo urë ndan dy botë të Shkupit. Ndodhemi në sheshin Maqedonia, në qendër të cilit ngrihet madhështor monumenti i Aleksandrit të Madh. Në fakt, jo vetëm qendra, por e gjithë zona përreth është e mbushur me buste, memoriale, shtatore të shumta, të cilat, për hir të së vërtetës, tregojnë një identitet të turbullt e të paqartë. Cila është arsyeja? Le të vizitojmë disa prej tyre. Kemi mbretin bulgar Samuil, në tjetrën Justiniani i parë. Pasojnë komit të shumë bulgar e figura të ndryshme që shkojnë deri tek një anti-arbëror i dokumentuar i shekullit 14, mbreti serb Stefan Dušan. Mëtej dallohet Filipi i dytë dhe nëna ilire e Aleksandrit, Olimpia. Si mund të lidhen të gjitha këto figura me njëra tjetrën, kur historia, identiteti i tyre janë shumë të ndryshëm? E gjithë kjo pjesë e qytetit, e cila jetohet nga popullata maqedone, ka marrë investimet i jashtëzakonshme. Fytyra e kësaj ane ndryshoi me atë që u njoh si projekti Shkupi 2014, kur qeveria Gruevski, sipas të dhënave aso kohe, hodhi mbi 600 milion euro. Ndërtesa me stil barok, të tjera që i përngjajnë objekteve të lashtësisë, ngrihen në të gjitha anët. Mes rreth 100 busteve, shtatoreve, memorialve, shqiptar janë vetëm ato të Adem Gajtanit, poeti viteve 39-82, gazetarit dhe shkrimtarit Myrteza Peza, 1919-1981, dhe Nexhat Zekeris,
Po ashtu, poet i shekullit të 20. Asgjë tjetër nuk ka. Për mes tyre është dashur të tregohet se historia e shqiptarëve në këtë qytet ka nisur vonë dhe numri tyre ka qenë i vogël, në shifra të pakonsiderueshme. Por si qëndron e vërteta e shqiptarëve të Shkupit? Çfarë thon dokumentat, të dhënat dhe faktet e shumta? Gjatë historisë, për shembull, në gjatë vitit 1912, kishte mbi 50.000 banorë Shkupi. Dhe mbi 80% nga dokumentacionet që ne e kemi publikuar, fletë se kjo popullat ishte 80% dominuese shqiptare në qytetin e Shkupit dhe rrethinën. Konsulli Austro-Hungarisë George von Hahn, studiuesi Ami Bue, ai italian Antonio Baldacci dhe francezi Gabriel Luis Jaraj japin të gjithë të njëjtat të dhëna, duke i klasifikuar në shekullin e 19 shqiptarët në shumicë të plot në qytetin e Shkupit. Janë mjaft duke filluar nga Hani, Bueja, udhëtar të tjerë, disa nga cilët kanë punuar dhe harta. Kemi dy harta interesante, njëra në fakt i takon shekullit 20 e Kiperit, dhe në të gjitha këto Shkupi përfshihet në trevat shqiptare, sigurisht në krahun lindor, po qendër e rëndësishme e trevave lindore shqiptare. Geografi gjerman Heinrich Kipert në 1876, e po kështu ai italian Roberto Almagia, në të njëjtën periudhë e rendisin Shkupin mes qyteteve shqiptare. Dhe ata nuk janë të vetmit, sepse ky fakt verifikohet lehtësisht edhe në ngjarje të caktuara historike që përfshin qytetin gjatë kësaj periudhe të pushtimit osman. Në vitin 1844 kemi një nga kryengritjet më të forta, më të organizuara të shqiptarve për të shtiruar qytetin e Shkupit. Në krye qëndron dervish Cara me mira luftëtar, të cilët jo thjesht e shliruan këtë qytet, por edhe renditën kërkesat e tyre kundrejt autoriteteve. Por cilat ishin këto kërkesa dhe si u zhvillua kjo kryengritje? Këtu, për s'pari herë, gjatë vitit 1844, doli edhe kërkesa e parë për autonominë e Shqipërisë, që Dervish Cara e kishte shliruar Shkupin dhe kjo kërkesë doli publikisht dhe u pranua si kërkesa e parë e shqiptarëve gjatë rilindjes kombëtare shqiptare. Centralizimi i mëtejshëm i pushtetit, rimëkëmbja e forcës ushtarake, që detyron të thirje në armë të shtetasve pa një shpërblim dhe afat të caktuar, vendosja e taksave e detyrimeve të reja, ishin vetëm disa ndër elementët që karakterizonin reformat e Tanzimatit, të realizuara nga Perandoria Osmane në dy periudha, nga 1839 e mëtej. Natyrshëm kjo ngjalli pa kënaqësi tek shqiptarët dhe kryengritje të shumta shpërthyen kudo, përfshirë një etill e madhe që nisi e u drejtua në 1843-shin e më pas nga Dervish Cara, e krahti Emin Xhambazi e mjaft të tjerë. Kryengritësit shqiptarë, pasi shiruan shumë qytete nga Gostivari në Tetove mëtej, në shkurtin e vitit 1844 rrethuan Shkupin. Pas disa ditësh luftime të forta, qyteti u shlirua. Shtabi i luftës u vendos këtu dhe po nga këtu u renditën një sër kërkesash, mes të cilave edhe njëra që kërkonte autonominë e trojeve shqiptare. Kjo kryengritje u shtyp vetëm në muajin maj të vitit 1844, pas një plani të detajuar, ku autoritetet osmane më pari ftuan kryengritësit shqiptar në negociata dhe më pas në tradhti i goditën. Të gjithë krerët e kryengritjes, përfshirë Dervish Carën, u dënuan me vdekje,
apo vdiqen në burgjet e Anadolit. Pas një dominimi të gjatë të Shkodrës, Prizrenit, Janinës e Mtej, që renditeshin si qytetet më të mëdha shqiptare, në fundin e shekullit të 19 dhe në fillimin e atit të 20, në krye sipas dokumentave, del qyteti i Shkupit. Shiko, është një pozicion strategjik nga ana gjeografike, një pozicion që i dha mundësi të jetë dhe qendër tranziti dhe të zhvillohet ekonomikisht, jo rastësisht ndoshta e përmenda që nga një qytet që nuk ishte i pari në mesin e gjysmën e parë të shekullit 19, ai në vitin 12 shfaqet që si qyteti më i madh i botës shqiptare. Nëse në botën shqiptare kishte diku 40-45 ndërmarrje që mund të quheshin të tipit kapitalist me disa dhjetra punëtor, manufaktura më tepër e ku diun, Shkupi kishte 20. Që prej vitit 1874 kishte nisur punën një linjë hekurëdhore që lidhte Selanikun me Shkupin dhe më pas Mitrovicën. Kjo i dha një rëndësi edhe më të madhe këtij qyteti, duke patur mundësinë që të zhvilloj tregtin jo vetëm me qendra të tjera shqiptare, por edhe më gjerë në Ballkan e Mtej. Një përshkrim të qytetit në fillimin e shekullit të 20 e ka lënë pas një personalitet si Hamit Kokalari, vëllai i Mysin e Kokalarit, asa kohë diplomat, por edhe studiues e përkthyes i njohur. Në historinë shekullore, emri Shkupit ka mbetur i patundur. Emri parë ka qenë Skupi, dhe vjen prej një fis ilir që mban po atë emër. Ky është një qytet i themeluar dhe i zhvilluar sidomos nga elementi shqiptar në kohën e perandorisë osmane dhe i ushqyer vazhdimisht nga toka e Begatshme dhe nga shqiptarët e Kosovës dhe të krainave të tjera fqinje. Në Shkupe e Rrethina, shumica dërmuese është shqiptare dhe katëndarët shqiptar flasin vetëm shqipen dhe mbajnë qeleshen e bardhë. Elementi Maqedonës ka qenë kurdoeri pa rëndësishëm në numër, sidomos në krahasim me elementin shqiptar. Ky element ndahet në filo-serbe dhe filo-bulgare. Megjithatë, kryengritjet në këtë zonë nuk përfunduan këtu. Përkundrazi, ato kulmuan në verën e vitit 1912, kur Hasan Prishtina, Bajram Curri, Isa Buletini, Bajram Daklani e të tjerë, pas shumë qytetesh, siç tregojnë këto fotografi të kohës, shliruan sërish edhe Shkupin. Është një përshkrim i situatës kur trupat kryengritëse, sa do që ishin trupa vullnetare, me gjitha të në qytetin e Shkupit usollën mjaft, dhe me thonë, me kujdes, nuk pati, si me thonë, asë një dëm, jo vetëm në njerëz të komunitetet tjera jo shqiptare, po asë në pasurinë të tyre, ma dje u mërën në mbrojtje dyqane. Po, deri sa ishte perandoria osmane, deri sa shqiptarët e shliruan Shkupin, ishin dominues, dhe fati historik deshti që shqiptarët mos ta realizojnë qëllimin e tyre që në Shkup të shpallej pavarësia e Shqipërisë etnike, dhe po t'ishte shpallë, ne do të kishim një rrjedhje tjetër të historisë, sepse diplomacia do të përqëndrohej aty ku shpallej pavarësia. Në fakt, kryengritja, që prej fillimit, kryengritja përgjithshme shqiptare në kreun e saj të udhëheqjes, ka pas, si me thonë, ka pas një disonancë, ka pas zëra ndryshe, që të mos themi në plot kuptimin e fjalës, ka pas edhe fraksione. Një pjesë e prijezve mendonin se shkëputja nga perandoria osmane duhet të ishte e plot dhe e menjëhershme, ndërsa pala tjetër i mëshon të qëndrimit se për shkak të kërcënimit të fqinjve, ndarja nuk duhet të ishte e plot. Kryengritësit hartuan kërkesat e tyre, të përmbledhura në 14 pikat e Hasan Prishtinës, i cili për shkak të mendimeve të ndryshme të palve dhe për të evituar përplasjen mes tyre, u detyrua t'i paraqiste ato në formë më diplomatike e të kujdesshme tek autoritetet osmane. Emërimi vetëm i nën punësve që njohin gjuhën shqipe, hapja e shkollave shqipe, investimet në të katër vilajetet,
amnistia për të gjithë ata që kanë marrë pjesë në kryengritje. Këto ishin vetëm disa ndërpikat që ju paraqitën autoriteteve osmane të kohës. Dhe këto kërkesa në fakt nuk parashihnin shkputje, parashihnin një autonomi administrative substanciale të vilajeteve shqiptare nga Perandoria Osmane, e cila në fakt marrveshja u pranu nga pola turke, por nuk pati asnjë garancion se ajo do të zbatohej. Dhe normalisht kryengritësit u ndjen të plotësuar me këtë arritje të kësaj marrveshje dhe fillun të kthehen në shtëpi, nëpër shtëpitë e tyre. Gjithmonë ka patur një diskutim me studiuesve historianëve për atë që ndodhi në Shkup në atë periudhë kohore. Trupat shqiptare, të përbëra nga mira luftëtarë, e kishin në dorë qytetin përgjatë gusht tetorit 1912. Por përse u vendos tërheqja? Përse u lejua shpërndarja e luftëtarëve? Çfarë ndodhi në të vërtetë mes tyre? Sipas dokumentave, Shkupi në atë kohë kishte rreth 50.000 banorë, prej të cilve mbi 40.000 ishin shqiptarë. Shumë element nga kjo histori janë të errta dhe deri më sot nuk ka asnjë mendim të gjithë pranuar. Flitet për debate mes krerëve shqiptar, për qëndrime të ndryshme, madje edhe për akuzat më passhme mes tyre. Por historia mbetet e komplikuar dhe e pamundur të kuptohet në thellësinë e saj. Të gjithë japin mendime dhe hipoteza të ndryshme, çka ka bërë që e vërteta të mbetet gjithmonë në hije. Përse u lëshua Shkupi? Është fakt se për shkak të këtij momenti, të kësaj situate fare të paqartë, qyteti në pak ditë ra në duart e serbëve. Pasi mposhtën ushtrinë osmane në betejën e Kumanovës, në 26 tetor 1912, ushtria serbe hyri pa gjetur asnjë pengesë duke pushtuar qytetin e Shkupit. Dhe pikërisht këtu ndryshon jo vetëm historia për shqiptarët, por edhe e ardhme e tyre. Me njëherë në ditët e para të nëntorit 1912, dokumentat dëshmojnë për arrestimin nga forcat serbe në rrethinat e Shkupit, të Hasan Prishtinës, Nexhip Dragës, Said Hoxhës, Temerad. Nuk dihet në formë të dokumentuar si mundi ushtria serbe të binte kaq lehtë në gjurmët e tyre. Faktohet se ata refuzuan çdo lloj bashkëpunimi dhe për këtë u dërguan në burgjet e Beogradit. Kjo është arsyeja se përse Hasan Prishtina mungoi në 28 nëntor 1912 kramikut dhe bashkëpunëtorit Ismail Qemali. Edhe ky ndalim mbetet në vazhdën e mjegullës që mbulon ngjarjet e asaj verë vjeshte në qytetin e Shkupit, ku ajo që pasoi me hyrjen e ushtrisë serbe ishte tronditëse. Në Shkup, e gjithë sekordin serbët në kubandë një qendres, gjatë 15 ditëve që vazhduen operacionet ushtarake, për çdo natë 20-30 shqiptar u hodhën në lumin Vardar. Përveç kësaj, mbas kalas së qytetit, gjinde një grop e madhe. Në atë grop serbët hodhën më shumë se 100 kufoma shqiptarësh. Shumë shqiptar të plagosën u lanë në spital të vdisnin nga uria, dhe shumë prej tyre u hodhën në lumin Vardar.
dëshmirën qetëse për masakrat e kryera në Shkup nga ushtria serbe, ka lënë pas edhe një figurë shumë e njohur historike. Ai ishte gazetari dhe revolucionari komunist rus, i lindur në Ukrainë, Leon Trotsky. Në dhjetorin e vitit 1912, ai gjendet në Shkup, i ngarkuar nga një gazetë mjaft e rëndësishme për kohën, me misionin për të realizuar një reportazh mbi luftën që kishte shpërthyer në Ballkan. Gjatë rrugës gjithçka ishte e qetë. Të krijoi ndjenja se ishte në një qytet të braktisur, qysh me 6 mbrëmjes. Të gjitha kangjella dhe portat ishin të mbyllura. Me rënien e errësirës, qetnikët bëheshin të papërmbajtur. Shkallmonin shtëpi turke apo shqiptare, e në të gjitha kryenin të njëjtat rituale të grabitjeve dhe të vrasjeve. Shkupi kishte 60.000 banor, e gjysma e të cilëve shqiptare turq. Një pjesë ishte arratisur, por më të shumtit kishin mbetur në qytet. Dhe çdo natë kishte një lum gjakderdhjesh. Para arritjes time në Shkup, çdo mëngjes, për 2 ditë me radhë, banorët kishin gjetur poshturës kryesore mbi Vardar, që do të thotë më në qendrën e qytetit, kapica me kufoma. Ishin shqiptar me kokën e prerë. Pastaj kemi një korrespondent të gazetës daneze Riget, i cili po ashtu, domethënë ka kalu një javë në Shkup të këtyre ditëve. Do thotë çdo ditë nga hoteli i tij ka parë në ujrat e Vardarit hidheshin thotë 20 deri 30 viktima të njerëzve të vrarë. Pastaj është një gazetar që ishte korrespondent i gazetës së njohur austriake Rheinpost, i cili po ashtu thotë se çdo ditë thotë te Kiselovo do edhe te një grop e madhe thotë kishte nga 100 e më shumë, domethënë trupat e njerëzve të pajet që ishin hedhur aty. Pavarësisht numrit të madh të larguarve drejt Turqisë dhe masakrave të psuar në vazhdimsi, shqiptarët ruajtën shumicën në Shkup e rrethina, edhe pas korrikut 1913, kur konferenca e Londrës e renditi mes shumë zonave që u shkëputën trungu tam, pikërisht për këtë arsye, që u thellua pas krijimit të mbretërisë serbo-kroato-slovene në fundin e vitit 1918 e mëtej, për të ndryshuar raportet e popullsisë, autoritetet nisën zbatimin e një tjetër projekti në dëm të shqiptarëve. Por, ndodhë që në mbretrin sërbo-kroate dhe slovene dhe më vonë mbretrin jugoslave, të sillen kolon në Shkup dhe rrethin që të ulin numrin e popullsisë shqiptare dhe ja kanë arrit në një farë norme. Po përsëri shqiptarët janë dominus në qytetin e Shkupit. Këto e dëshmojnë dokumentet gjatë luftës së dytë botërore. Janë pikërisht këto prurje nga zonat të tjera, që përreth 2 dekada e dyfishua numrin e popullsisë në Shkup, duke çuar atë në rreth 90.000, dhe asgjë nuk përfundon këtu. Një tjetër goditje, shqiptarëve ju dha përmes marrëveshjes së nënshkruar mes Jugosllavisë dhe Turqisë për shkëmbimin e popullsisë në vitin 1938. Sipas saj, mira familje shqiptare të besimit musliman u konsideruan si turq dhe u detyruan të largohen në Turqi. Kjo u realizua në shumë zona, mes të cilave masivisht edhe në Shkup, dhe do të ishte vetëm vala e parë e largimit drejt këtij vendi. Pastaj ka ndodhur tragjedia pas luftës së dytë botërore, ku në Shkup, në mënyrë me një strategji të veprimit institucional, them, për shkak se shteti Maqedonisë në asnjëm është pallë si shtet nacional i maqedonasve dhe Shkupi si kryeqendër e këtij shteti. Ndërsa në realitet ka qenë e kundërta, për shkak se shqiptarë kanë qenë dominant në Maqedoni edhe në qytetin e Shkupit. Mbas luftës dytë botërore, në kuadrin e formimit të Republikës së Maqedonisë brenda Federatës Jugoslave, sigurisht elita politike në Beograd dhe ajo e Shkupit, e popullsisë maqedone, patën një rjedhë politike që synonte ta maqedonizonte apo ta slavizonte Shkupin. Në këtë kuadër ishte edhe një politikë ku printe
klani sërb dhe ata që e mbështetën me Rankovicin në krye për të zbrazur zonat shqiptare. Shpallja e Maqedonisë si një shtet nacionali Maqedonasve me vendimin e 2 gushtit 1944 shpërfili plotësisht ekzistencën e shqiptarve. Por që kjo të ndodhte, duheshin përmbysur numrat. Dhe për të arritur këtë objektiv, nisi të aplikohet një tjetër projekt përmes skemave asimiluese kundrejt shqiptarve katolik dhe atyre ortodoks. Përmes dokumentave qartësohet fakti se në qytet jetoni një numër shumë i madh katolikësh shqiptar, disa mira familje, nga ku vinte edhe Gonxhe Bojaxhi, nën Tereza, në forma të ndryshme, ku përfshihej presioni, dhuna, detyrimi për shpërngulje, por edhe premtimet për punësime e mbështetje ekonomike, i dhanë udh një asimilimi aq të madh, sa nga mira familje të dikushme. Sot në Shkup, deklarohen shqiptarë jo më shumë se disa dhjetra familje katolike. Asnjë prej tyre nuk pranon të flasë. Njëjtë ndodhi edhe me shumë familje ortodokse. Edhe sot në Shkup, identifikohet një lagje e cila quhet Debar Malo, e shqipëruar, lagja Dibranëve, jetuar nga shqiptarë të krahinës së Rekës së Epërme, jo larg Dibrës së Madhe, me besim ortodoks. Ata nuk deklarohen më shqiptar. Me të njëjtin realitet, janë përballur edhe shumë familje ortodokse që jetonin në rrethinat e Shkupit. Sot i identifikosh, është e pamundur. Sidoqoftë, shqipja flitet në Shkup më shumë se çpandehet, jo vetëm nga elementi shqiptar, por edhe nga elementet e tjerë në qytet, nga maqedonasit, aromunët dhe izraelitët, të cilët duke qenë kurdoherë në lidhje me shumicën shqiptare të popullsisë, kanë mësuar shqipen. Nga ana tjetër, një pjesë e popullsisë maqedonase është vetëm me origjinë shqiptare. Ka shumë shqiptar ortodoks që flasin edhe sot shqip në shtëpi, por paraqiten si maqedonas, serbo-bullgar, sipas propagandës dhe autoritetit të vendit. Në ndërkohë që jetëzohej skema për asimilim masiv të shqiptarëve ortodokse katolik, paralelisht atyre të besimit musliman, ju vështirësua jeta aq shumë në forma të ndryshme, sa një vale dytë nga trojet shqiptare në Kosovë, Maqedoni, zgjodhën të largohen sërisht për në Turqi. Nga zona e Shkupit dhe pjesa tjetër në Maqedoni, janë larguar gati 100.000 shqiptar për një periudhë midis viteve 1955 deri në 1958, në mos gabojmë, dhe në 130-120.000 të larguar gjatë këti harë ku kohorë, 100.000 kanë qenë shqiptarë dhe një pjesë e madhe kanë qenë nga Shkupi. Dhe tani këtu erdhi në shprehje një nacionalizëm i ri, krejtësisht politik, një udhëheqje komuniste maqedone punoi shumë për ta forcu këtë nacionalizëm, dhe e populloj Shkupin, duke qenë sa ishte kryqëtet i Republikës së Maqedonisë, e populloj me elementin Maqedon, kryqësisht që është slav, bulgar, me originalet e vetën, por që u kryu, do me thonë, si një identitet i ri. Në periudhën e komunizmit, mund të themi se ka ndodhur një, si më thonë, edhe asimilim, por edhe zbrazje sistematike dhe ullje sistematike numrit të shqiptarve në kryesisht në qytetin e Shkupit. Por misioni për të përmbysur historinë, traditën, trashëgiminë e vjetër të Shkupit dhe lidhjes së natyrshme me shqiptarët nuk do të ndalet. Përkundrazi. Skema më e drejt për drejt për largimin masiv të shqiptarve mori jetë në vitin 1963. Si u projektua? Pikërisht në këtë vit, Shkupi u godit nga një tërmet i fort, i cili sipas të dhënave shkaktoi dëme apo shkatroi më se 80% të banesave, ndërtesave në këtë qytet. Por faza pasuese
soli jo thjesht rindërtimin, por edhe zbatimin e një skeme që çoi në largimin e mëse 20.000 shqiptarve nga ky qytet. Si u realizua? Shikojeni. Dokumentet të cilët ne i kemi botuar, të cilët janë me mira të komitetit qëndror të partisë, gjësish qeverisë, flasin se 20.000 shqiptarë nga Shkupi. Ne i kemi statistikat për çdo qytet që janë shpërngul në Kosovë. Dhe ata asnjëherë nuk janë kthyer më këtu. Një pjesë e familjes time ka shkuar në Kosovë dhe nuk janë këtu, nuk janë kthyer. Goditja e tërmetit të vitit 1963 ishte shkatrimtare. Ajo shkaktoi vdekjen e më se 1000 banorëve të Shkupit. Më shumë se 200.000 të tjerë mbetën pa shtëpi. Për të nisur procesin e rindërtimit, autoritetet e kohës kërkuan zhvendosjen masive të popullsisë. Por, me përfundimin e procesit, shqiptarët nuk u lejuan të kthehen më pas. Edhe tragjedia e dhimbja e lagtarshme që ajo prodhoi u përdor për të ndryshuar strukturën etnike të popullatës në Shkup. Në lagjet e reja të ndërtuara nga autoritetet, u vendosën jo thjesht banorët e mëhershëm të dëmtuar nga tërmeti, por edhe të rinj, të sjellë nga Europa Juglindore dhe Greqia. Janë këto lagje të rregullta, plot dritë me hapësirë e investime të dukshme. Për të kuptuar nga krau tjetër se çfarë mundësie ju la shqiptarëve pas tërmetit, duhet të kalojmë sërisht urën e gurt, atë që shumë banorë cilësojnë si virë ndarse mes dy botëve, krahun nga jeton shqiptarët. Kjo është një fotografi e vjetër e vendprejeve të dikurshme të banorëve shqiptarë të Shkupit. Është një nga hapësirat që u la pas tërmetit për të ndërtuar jetët e tyre. Është lagja Gazibab, që edhe në pamje dallon jashtëzakonisht shumë nga ato me shkëlqime stil barok ku jeton popullsia maqedone. Duket sikur kemi ardhur në një vend tjetër. Në fakt, ndodhemi vetëm 7 apo 8 minuta larg nga sheshi Maqedonia dhe shkëlqimi i busteve, shtatoreve e memorialeve që ngrihen në të. Tmer, katastrofë. Si komunë lagja e Çajirit, me banor është ma e madhja në Evropë, me teritor është ma e voglja në Evropë. Katastrofë. Lagjën e Maqedonëve, e keni pa vetë, si është. Katastrofë këtu, të shqiptarët katastrofë. Gjithë Gazibaba u kështu. Rrugicat e ngushta, shtëpijat e nxehta. Rreth 70.000 banorë mendohet se jetojnë në këtë lagje, e cila është lënë gjithmonë më njan. Pavarësisht përpjekjeve, të ndryshosh diçka këtu është vërtet e vështirë. Autoritetet maqedone kanë shtyrë mbështetur gjithmonë krijimin e getove të tilla, aty ku jetojnë shqiptarët, për t'i paraqitur më pas si element që shkaktojnë probleme. Form kjo, për të justifikuar para faktorit dhe institucioneve ndërkombëtare dhunën ndaj tyre. Kështu ka ndodhur, thuajse në të gjitha komunat, pjesë përbërëse të qytetit të Shkupit, ku jetojnë shqiptarët. Ne nuk kemi pas mekanizma mbrojtës për t'ju kundërvy këtyre projekteve famkeqe. Është pikërisht tërmeti vitit 1963, ai që përfundimisht ndryshoi strukturën etnike të Shkupit, duke disa fishuar numrin e slavëve të sjellë nga të gjitha anët dhe ulur atë të shqiptarëve. Shumë prej lagjeve të hershme, siç është edhe pazari i vjetër i Shkupit, pikërisht se nuk janë lëshuar nga shqiptarët, janë konsideruar gjithmonë si të huaja në nivelin e projekteve dhe mbi të gjitha të mbështetjes së tyre nga pushteti qendror. Këto rrugica
që shtrihen më njëherë poshtë kështjellës, janë zemra e Shkupit. Sa shumë histori ka ecur përmes tyre, sa kohë ka shkuar, sa gjurmë janë përpjekur të fshihen, madje të zhduken plotësisht. Jap se ura e vjetër prej guri, ndryshe nga qëllimi për të cilin është ngritur, sot nuk bashkon, por ndan, Shkupi ofron dy realitete shumë të ndryshme, aq sa nëse nuk vjen këtu, duket e vështirë për t'u besuar. Vizituam në filles, lagjen e banorve Maqedonas, më pas, disa prej atyre ku jetojnë shqiptarët, por kërkimin nuk do t'a përfundojmë këtu. Do të rikthehemi sërish në krahun tjetër, ku jetojnë Maqedonasit, jo pa qëllim. Lagja Nerez është e vetmja jetuar nga shqiptarët në krahun tjetër, të lumit Vardar. Edhe për ta, jetesa nuk ka qenë as pak e lehtë, përkundrazi. Grupe ekstremistësh i kanë sulmuar në mënyrë të vazhdueshme vet banorët apo bizneset e tyre. Qëllimi ka qenë që edhe kjo lagje e vjetër të boshatiset nga banorët shqiptarë. Megjithatë, kështu nuk ka ndodhur. Banorët kanë qëndruar në këtë zonë duke ruajtur jo thjesht një lagje të vjetër, por një pikë orientuese për historinë e dikurshme të Shkupit. Do t'u thojmë drejt Nerezit. Sërish nuk do të largohemi më shumë se disa kilometra nga qendra e Shkupit, ku ndodhet lagja Nerez. Dikur këto zona ishin të boshta dhe nuk ishte asnjë ndërtim të lartë. Gjithçka u realizua pas vitit 1963, mbi pronat e shqiptarve. Unë e kom përjetu si fëmijë 7-18 vjeçar dhe kom përjetu presione për shkak se në familjen tonë 2 vjet rregullisht janë mbajtur mbledhje. Dhe qishme të i kaluë presionet e mëdha në kohën atë të modizmit. Do, po neve na bëshim presion se duhet pa tjetër vendin të largoni dhe të transmetojnë Turqi se ju nuk e kini vendin këtu. Nga gjithë visit e Maqedonisë. Nga gjithë visit e Maqedonisë, pa, këtu në për banesa shumë pa ka shqiptarë, po 95% të të sjenë ortodoks Maqedonë. Ne kene përjetu të një shumë një tragedit madhe këtu, ne jo kanë marë tokën, ne kanë lanën pa kur gja. Po nuk ka pas Maqedonë këtu, nuk ka pasën, po këto ndoshta ka qenë që ajo politikë që të mbushet me Maqedonë këtu, a kurse shqiptarët të largohen këndej. Ne kishim poshtë prej rrugës kryesore, kishim një xhami aty, edhe ajo poshtë deri në Vardar, atje ka qenën, këtë shqiptarve ka qenë. Kryesisht kjo lagje dhe zona për rreth kanë qenë me banor shqiptar, në basi mund të them rreth 90%, të më dhënë kanë qenë banor shqiptar, bile dhe mos të them edhe bi 90%, mirë po, arsye kryesore ose shkakus nga se shumica për kësaj lagje janë shpërngul dhe mbas eksodit kanë lëviz një numër goxha i madh dhe janë shpërngul për Turqi. Një numër mjaft i madh i shqiptarëve të cilët janë e kanë braktis dhe kanë shkuar, do të thonë, në Turqi. Po çështja e largimit të shqiptarëve prej këtij vendi ka qenë nga aspekti më tepër nga aspekti politik dhe nga aspekti ekonomik. Me marrjen e tokave nga autoritetet dhe sjelljen këtu të familjeve maqedone nga të gjitha anët për të ustrehuar falas në këto pallate, shumë familje shqiptare e braktisën këtë vend, duke marrë rrugën e largët drejt Turqisë, që prej viteve 60. Në Stamboll dhe Bursa, ka shumë banorë të këtushëm, madje që kanë themeluar edhe lagje me emrin Nerez. Ata që qëndruan, janë përballur prej kohësh me dhjetra e dhjetra sulme nga grupe ekstremiste, që shpesh janë frymzuar edhe nga vet autoritetet, të cilat kërkojnë që kjo lagje e fundmja e mbetur numerikisht kompakte me banor shqiptar, këtej Vardarit, të boshatiset prej tyre.
në nerezin e sipërm. Më shumë se kudo, dalohet kjo vi kufiri, e përbër nga lumi Vardar. Po, çka është më e keqe, tash ato po luftojnë prap, t'ja hupin edhe kësaj emrin, mos të ekziston kjo emën hiq. Për shkak se ato e din baza historike se çka ndodhën edhe si ndodhën, si asimilohet një popull. Vardari, se ne kemi edhe në anën tjetër të Vardarit kemi pas një toka tona, ato ne i kanë uzurpuar krejtësisht, ato veç nuk figurojnë kërkundje. Nerezi pak ka nga gjurmët e dikurshme. Ato janë zëvendësuar me pallate që sa vine shtohen, në mendimin se shqiptarët në një moment të caktuar, ashtu siç kanë bërë shumë të tjerë, do të zgjedhin të largohen. Por pavarësisht të gjithë këtij kalvari, vuajtjesh, masakrash, shtytjesh e detyrimesh për t'u larguar, shqiptarët janë ende në Shkup, janë ende aty ku kanë qenë të parët e tyre, në lagjet e vjetra e plot histori. Sot zyrtarisht, autoritetet e vlerësojnë numrin e shqiptarëve në qytet, rreth 20%, por padyshim, ai është shumë më i madh. Duket se çdo rrugicë mbar gjurmët e saj. Kujtimet, lotët, por edhe rezistencën për të mos u dorëzuar, për të mos braktisur Shkupin, qytetin që ruan fort të vërtetat e tij. Sa shumë ka ende për të thënë. Këto janë të vërtetat e Shkupit. Nuk kanë lidhje me urrejtjen, britmat, klithjet, ekstremizmin, por thjesht dhe vetëm me faktet. Ky qytet ka qenë dhe do të vazhdoj të jetë i lidhur me shqiptarët. Dhe kjo nuk mund të ndryshoj përmes asnjë projekti apo skeme deformuese. Nën beton, buste e memorial madhështor, do të mbetet historia e vërtet. Historia e një qyteti që ka qenë dhe është e lidhur pashmangshëpërisht me shqiptarët. Për gjumë shqiptare nga Shkupi, Marin Mema.